Policia shtetit doli të premten me një njoftim zyrtar, lidhur me një rast përndjekje në rrjetet sociale, nga një vajze 32 vjeçe në Durrës. Specialistët e krimeve në drejtorin vendore, me njëherë pasi një 32 vjeçare, e cila kallëzoi se përndiqje në rrjetet sociale, kanë organizuar punën për të arrestuar autorin e dyshuar. Sipas raportimit të policisë, i riu 26 vjeçar nga fshati Rad, tashmë në arrest, kishte rreth një muaj që abuzonte me terren nëpërmjet një llogarie në Instagram, teksa ishte dënuar dhe më parë për të njëjtën vepër penale. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës për veprën penale, për ndjekja dhe ndërhyrje të padrejta në jetë private, thot njoftimi i policisë. Policia deklaroi se reagimi ndaj autorëve të këtyre veprave penale do të jetë i menjëhershëm dhe me ashpërsinë e ligjit.